Në dimër përmbyten nga reshjet ndërsa në verë nga ujrat e zeza. Ky është fati i 24 familjeve të vendosura në një pallat 4-katësh në lagjën 13 në Durrës, të detyruar prej kohësh të bashkëjetojnë me ujrat e zeza dhe me erën në rënd. Bllokimi i kanalizimeve të rrjetit kryesor ka bërë që ujrat e zeza të shpërthejnë në ambientet e brendshme të apartamenteve, duke krijuar një situatë alarmante. Edhe ne s'kemi ku të rrim, këtu bëjmë jetën. Ne na në këtë hyrje jena dy pensionistë. Kryen me se ka dalë, deri te devonat më ka dalë. Mu ka përmit çdo gjë, unë me sa dhe i blenë. Pastërti nuk ka. Kush nuk pyeti herë, as punësit e bashkisë, as i njeri që t'u shatu shkon ankohës, thot dëvim sot, dëvim nesë, dëvim pas nesë. Kanë pru punëtor sot, me gjësondën, kanë fjedu punën, thanë krymë punën, ikën. U mu shëllbojnët për përshri që t'u shumë dutru, për përshri ja, për me filluet që t'u shashtu, me i blokuet e gjitha. Banorët tregojnë se shtëpi tashme janë këthyre në ambjente të pabanueshme për shkak të nivelit të lartë ndotjes dhe erës së rëndë që përhapet kudo. Tubacioni i përgjithshëm i plazhit Durrësit nuk funksionon, nuk e përballon kit narkes që ka plazhi. Kjo është një kosto në verit, do më thonë është 5 vishë i ngarkum, edhe kthehen ujna dhe futon në përballose. Ndërmarja ujstjellës kanalizimeve në Durrës nuk ka marrë asnjë mas për zgjidhjen e situatës, e cila përbën rrezik për përhapjen e epidemive në këto ditë të nxehta.